Në jam shumë i lumëtur të siel të kju, këtë seri të re, në bivargjët e lume, në të cilën unë shpjegoj se lumëturia është brenda jush. Njërësit e kërkojnë lumëturin gjithandej, jashtë vetës, por Jezus i tha, lumë ju, të lumëturin ju, dhe do të kuptoni, gjdua të them, ndërsa shihni dhe ndishni këtë seri, shpesoj të mos unë bisni nga këto programë. Pace. Pace, pace. Ësht thirrja e milionave. Ësht dëshira e një numri të pafundë njerëzish. Në gjithë botën është ai iluzion që ndiqet nga i gjithë njerëzimi. E përsëri, arsyeja pse kjo dëshirë për paqen nuk është arritur nga ata që e kërkojnë atë është sepse ata po e kërkojnë atë në vendet e gabuara. Ata po e ndjekin atë në prioritetet e gabuara, ata po e ndjekin atë si një mirazh në shkretëtirën e egoizmit të tyre. Pse? Së mund të gjejnë ata këtë pache të pakapshme, pse? Sepse pache e vërtet që është e denjë për këtë emër mund dhe të vi vetëm nga princi i paches. Amen. Jezusi është quajtur princi i paches, sepse a i është i vetmi që është burimi paches së vërtet, sepse a i është i vetmi që mund të shpërndaj pachen e vërtet, sepse a i është i vetmi që mund të najap pachen e ti, dhe a i u a atë individve, dhe a i u a atë familjeve, a i u komuniteteve, dhe a i mund të u kombeve. Lumë të bekuar, makarios, makarios, ata që përpiqen për paqen sepse ata do të quhen bi të Perëndis. Ne po ngjitemi ngadalë në këtë superstruktur, në këtë shkallë, në shkallët që Zoti ynë Jezus Krisht na ka dhënë që i quajmë vargjet e lumë. Jemi duke ju afruar vargut të dytë nga kulmi, vargut të dytë nga kulmi. Sot, jemi duke unë gjitur në këtë shkallë të rritjes në Krishtin të rritjes në përëndishmëri, rritjes në njashmërin me krishtin. Dua t'ju shpjegoj arsyen se pse lumë ata që përpichen për pachen vjen me njëherë pas lumë ata që janë të pastër në zemër e zemrës, si që pam në mesajnë e kaluar, do të thot një pastrimi për ditëshëm, që për nga pozicionin ne pastrohemi kur vim të kjezus krisht, i pikrisht në hapin e parë, por pastaj për ditë në pastrohemi, për ditë në rëfejmë, për ditë në po e pastrohemi zemrën tonë para përëndis. Dhe kjo është arsyeja, pse pastrimi për ditëshëm duhet të vi i pari. Pastaj pacja. Pastaj pacja. Ky pastrim, duhet të ndodh sepse pastrimi bën që kur më katojm ne e mbysim frymën e shenjtë dhe pastrimi zemërson pendesa për mëkatet tona i kthejnë jetën frymës së shenjtë kur ne e trishtojmë frymën e shenjtë ky pastrimi zemrës do ta sjell përsëri frymën e shënt, të gjallëruar dhe jo të trishtuar në jetën tonë, dhe ai jo vetëm që do të jetë i pranishëm, por do të jetë i pranishëm të dominoj, të sundojë dhe të kontrollojë jetën tonë. Ai do të na sjell paqe të vërtetë. Dhe prandaj, pastrimi vjen i pari. Paqja nuk do të vijë nëse nuk bëhet pastrimi. Dhe jo vetëm që paqja do të mbretërojë në zemrën tonë, por në këtë pikë Zoti Jezus po na thotë se ne do të kemi një paqe të bollëkshme në jetën tonë dhe në zemrën tonë, që do të jetë në gjendje të shpërndahet tek njerëzit e tjerë. Me këtë ka të bëjë paqebërësi. Ne do të jemi në gjendje t'u japim të tjerëve. Lum të bekuar, të lumtur, Makarios, ata që përpiqen për paqen, paqebërësit, sepse ata do të quhen bi të Perëndis. Pyetje Pse Jezusi e je vuri këtë varkë të lumë luma ta që përpichen për pacjen, këtu ka që pran kreut të shkallës, ka që pran majës së kësaj superstrukture që aina ka dhenë. Arsyeja është se Jezusi do të na të regojë, atër që ati i ti po kërkon nga ne, që duhet të filloj me të paturit pacje me përëndin. Dikush do të thote, po Michael, unës kam qene luft me përëndin. Mos gënjeni vetën, gjisë se cili nga ne, ka lindur në armisi me përëndin, gjithë cili nga ne pas një përjashtim. Pavarësisht në jemi të vedishëm apo jo, ne jemi në armisi me përëndin, dhe kur ne pajtohemi me përëndin, që mund të ndodh vetëm, vetëm dhe vetëm për mes derdhje se gjaku të Jezus Krishtit, vetëm atëherë ne mund të kemi pache me përëndin dhe pachen e përëndis. Dhe kjo është arsyeja pse apostulli Gjon të kapitulli një i ungjilit të Gjonit vargu 12, thot por të gjitha tyre që e pranuan Jezusin, a ju dha pushtetin, a ju dha privilegjin, a ju dha nderin të bëhen bi të përëndis atyre që besojnë në emrin e ti. Dhe apostulli pale konfirmon këtë të kromagve 8.14, kura i tha të gjithë, mund të thoni të gjithë? Të gjithë ata që u dhe hichen nga fryma e përëndis janë bi të përëndis Më dëgjoni mua Nëse jeni një besimtari përkushtuar në Zotin Jezus Krisht Dhe ju pëjetoni në bindje nda e fjallës e ti Ju jeni një njeri privilegjuar dhe pik Ska më diskutim Të privilegjuar që tani queni bi dhe bia të përëndisë gjallë, bi dhe bia të mbretit të mbretërve, pra ju lutëm, le të jetojmë si familje mbretërore. Më dëgjoni mirë, vargu i shtati lumë, është një ftes që ne të jemi të afert me atin ton që jelorë, është një ftes që ne të imitojmë atin ton, dhe që pa mi ka vërtet kjo ftes, dëgjoni me kujdes, të jemi shpërndarës të pajqës së ti, dhe që na e ka dhënë, të jemi ne ata ambasadorët e paches që a i na e ka dhenë, të jemi ne ata lemëtarët e paches që a i na e ka dhenë, të jemi të dërguarit e paches që a i na e ka dhenë. Cësë ljuis, bë një deklarat të thellë dhe ja të shfartha a i. Përëndia nuk mund, ju thoni përëndia nuk mund, <laughs> përëndia nuk mund, ka disa gjera që a i së mund bëj. të bëjë. Përëndia të japë lumëturi dhe pache, kur ne jemi të ndarë prej ti. A i thot kjo gjësë se këziston. Pra kjo gjësë se këziston. Dhe prandaj që kombi ynë vërtet të ketë pache, ne duhet të rikëthemi të këpërëndia, të këpërëndia i paches. Kështu, tani duhet të flasë për vargun e shtatë në tre mënyrat të ndryshme. Të treja janë shumë të rëndësishme. Tarifa për pachen. Ka një të shmim, ka një kosto për pachen. Së dyti është e vërteta për pachen dhe e vërteta që nevojitet që pacha të egzistoj. E dyta pra është e vërteta. Dhe së treti është trofeu i paches. Trofeu i paches. Kështu qëfar është kjo tarif e paches? Dua të ju them që në fillim se ka një kosto për bërjen e paches së ju duhet të dini se i kushtoj përëndis atë gjithë shka, sepse kura i dha birin e ti të vetëm lindur, a i nga dha neve vërtet gjithë shka, i kushtoj ati gjithë shka që ne të kemi pache me përëndin. Kolosianve në thotë se Jezusi e bëri pachen duke derdhur gjakun e ti në atë kryqë. Kjo është kostoja e paches. Ajo i kushtoj gjithë shka përëndis. Pacha është e kushtuashme. Edhe në ecen ton të përdiqme me Zotin. Kur më katojmë? Më kati kryon një barier mi disnesh dhe përëndis jo nga që ne e duham atë apo nga që përëndia e do por më kati e bën këtë. Kjo është arsyeja pse pendesa dhe ndonjëherë edhe lotët janë tarifa për të shkatruar atë barier. Më kati Midis bashkëshortit dhe bashkëshortes Ngre një barrier midis tyre Dhe të kërkuarit e faljes Dhe përullësia e personit Janë tarifa që duhet të paguat Që pacja të vendoset për sëri Në atë martes Ndo njëherë kostoja e pacjes është të qenit të dobet Ndo njëherë kostoja e pacjes është të qenit të thyër Ndo njëherë kostoja e pacjes është për ullja e krenaris son, ndo njëherë kostoja e paches është në nështrimi. Me fjalë të tjera, pa bërja, është një gjëj që ju bëni si më shira. Ju bënë të njashëm e Zotin. Ju bënë të njashëm e Zotin. Unë do të the më shumë për këtë pas pak. Ne duhet të jemi gati të paguajmë të Duhet të jemi të gati shumë të ndërtojmë ura e të paguajmë për to duhet të jemi të gatshëm të marrim fajin për mëkatin e dikujt tjetër. Sepse në atë kryq e gjithë urrëtia dhe zemërimi dhe hidhësia jon janë shfryrë kunder përëndis, në atë kryq, përëndia zëvendësoj dhimbjen ton me pacha, për mes derdhjes si e gjakut, gjakut të ti të të ne jemi tani në gjëndje të pajtojemi me përëndin atin tonë dhe me njëri tjetëri. Përëndaj edhe Isaia, për syve të besimit, mund të shihte për para 700 vite para ardhjës se Jezus Krishtit dhe mund të profetizonte të tek 32-17 pasoj e drejtësis do të jetë pacja. Jezus i tha të gjoni, kapitulli 16, vargu 33 ju e kam thënë këto gjëra që ta keni paqen në mua, në Jezusin. Në botë do të keni mundime. Ai s'na premtoi një shtrat me trëndafila, apo ecën në një rrugë me tulipan. Ai premtoi në botë do të keni mundime, por merrni zemër, Unë e munda botën. Dhe prandaj ata Njerës që e ka refuzuar Jezusin, ka refuzuar pachen e ti. Kështu gjëja e parë është se ka një tarif për pachen. Një të Së dyti, ka të vërtet që shëqërohet me pachen. Pa atë të vërtet, ju së të keni pachen. Cila është ajo e vërtet? Ju digjoni njerës që flasin për pachen me qdo të O, oh, thjesht harroj këtë, sepse e di bëj pache, e di jo, sepse pache me gjdo të shmim. Nuk është vërtet paqe biblike. Nuk është biblike. Ajo nuk është një paqe që zgjatë. Nuk është pache a Jezusit. Kur e vërteta e përëndis kompromentohet, ne do të kemi paqe të reme. Ju do të keni pak paqe, në regullë. Njerëzit mund të mos luftojnë më me njëri tjetrin edhe pa drejtësinë dhe të vërtetën. Po, është fakt, mund ta ndalin luftën edhe pa drejtësinë dhe të vërtetën. Por nuk mund të jetojnë në mënyrë paqësore pa drejtësinë dhe të vërtetën. Kur e vërteta që është Jezusi vihet në zbatim, ai jo vetëm që do të jap fund konfliktit, por ai gjithashtu do të vërë në veprim shërimin dhe dashurinë Faqja e Perëndis, e cila bazohet tek e vërteta e Perëndis dhe e vërteta e fjalës së Tij, jo vetëm do të ndal luftën, por edhe do ta zëvendësoj me gëzim. Faqja e Perëndis, e cila bazohet tek e vërteta e Tij, jo vetëm do ta ekspozoj mëkatin, por edhe do të prodhoj mirësinë dhe do të prodhoj drejtësinë. Nëse urrëtia nuk do të zgjidhet lufta vetëm sa do të qëndroj e fsheu. Nëse ne nuk meremi me armisin, lufta do të qëndroj pezull vetëm përkosisht. Nëse ne nuk meremi me egoizmin dhe a i nuk rëfehet dhe nuk delhapur, armisia do të kthehet për sëri e për sëri e për sëri. Kur Jakobi pa përshkruan të diturin e përëndis, diturin e përëndishme, A i tha për këtë diturit e përëndishme, a i tha më së pari, kujtoni se kjo është lista e prioriteteve, më së pari është e pastër. Pas taj, pajtuese. A i mësoj nga vëllaj ti i madhë Jezusi. <gjë> e dini? Pas e zemrës e para, pas taj E para pas tërti, pas dhe prandaj pasërtia e zemrës vjen para bërjes e paches. Pse? Sepse rruga e përëndis për pache të përhershme është pasërtia e zemrës, dhe nuk është kompromisi. Jo thjeshtë të shtirurit. Psalmistin a thotë se a i profetizoi bi ardhje në Jezus Krishtit njëmi vite më vonë, dhe profetizoi se në Jezusin drejtësia dhe pache janë puthur njëra me tjetërë. Për masat e vetme të paqes së Zotit, për masat e vetme për paqen e Zotit, jas zbatimit të vërtetës të fjalës së tij. Mateu 10:34 Jezusi tha: Mos mendoni se unë erda të sjell paqen mbi tok unë erda të sjell shpatën. A e dëgjuat mirë këtë? Po e përsëris. Mos mendoni se unë erda të sjell paqen mbi tok unë erda të sjell shpatën. Ata që kërkojnë gjëra kontradiktore në Bibël thonë, "Hey, hey, gjëra kontradiktore, shikoni Bibla po kundërshton veten. Si mund të thotë Jezusi unë serdha të sill paqen por shpatën? Pastaj thotë lum ata që përpiqen për paqen, e shihni kontradikta." Nuk ka asnjë kontradikt, sepse paqja e Jezusit është vetëm për fëmijët e tij. Paqja e Jezusit është ndar vetëm për ata që e duan atë dhe adhurojnë atë dhe i binden atij. Por pjesa tjetër këtu në tokë Ataj që e ka refuzuar atë, ka një shpat, ka një shpat. Paj që e ti vjen vetëm dhe vetëm për ata që e pranojnë se shpata e egoizmit dhe e krenarisë së tyre, së pari duhet të dorzohet. Të jesh paj që e bërës me kushtet e përëndisë, duhet të jesh i gatshëm të përqafosh të vërtetën dhe drejtsin e përëndisë, të cilën bota e kundër Jezusi kur, kur si mbyllë sytë para mëkatit, për hirtë sa ashtu quaj të urës Jo, gruan samaritane, a i me shumë dashurie për bali me jetesën e saj më katare. A i me shumë dashurie të regoj për doktrinën e saj për shtjelu e se të adhurimit. Dhe Nikodemin, Jezusi me dashurie për bali atë me vetë drejtësin, vetë drejtësin e ti dhe kur erdi puna të këfarisejnët, a i përbalja ta vazhdimisht e vazhdimisht për hipokrizin e tyre. Pse? Sepse pa që e përëndis, nuk mund të egzistoj pa të vërtetën e përëndis. Pra e para është qëfar? Arifa. Së dyti? Eureta. Së treti? Trofeu. Trofeu i paqes. Por ata që janë paqe bërës, trofeu më i mrekullueshëm është se mund të quhen fëmijë të Perëndis. Pse? Sepse ata po pasqyrojnë karakterin e Atit të tyre. Ata janë si Ati i tyre, sepse janë fëmijët e Atit të tyre. Ashtu siç Ati juaj qiellor është një paqe bërës dhe një paqe dhënës, që ka një kosto bazuar të ke vërteta dhe ju mund të silni paqen e përëndis të këtë tjerët. Përëndia në thot se fëmijët e ti janë bebja e syve të ti. E keni pyetur ndë njerë veten qëfar do të thotë kjo është hebraisht në gjuën hebraike. Bebja e syrit është faktikisht kornea, është kornea e syrit. Kështu i she përëndia fëmijët e ti si beben e syrit e ti më kanë thënë se është pjesa më e ndjeshme e trupit, jo vetëm e syrit. Është pjesa më e mbrojtur e syrit. Miqtë mi, në këtë mënyrë i sheh Perëndia fëmijët e tij të çmuar. Pikërisht ka që ndjeshëm është përëndia për të gjithë fëmijet e ti. Pikërisht ka që mbrojtës është përëndia për të gjithë fëmijet e ti dhe problemi me ata që sulmojnë fëmijët e Perëndisë gjallë, pa e ditur as ata vet, është se ata po e fusin gishtin në syrin e Perëndisë. E di se është një figurë letrare, por ju e kuptoni. Kur Zoti i ringjallur Jezus Krisht, ju shfaq Saulit të Tarsit në rrugën për në Damask. Ai nuk i tha Saulit, Saul, Saul, përse je duke e përndjekur kishën time. Jo, a i tha, Saul, Saul, përse po më përndjek mua? Si pas psalmit 56.8, përëndia i mbledh lotët e fëmive të ti në calikun e ti. Që do të thot se gjdo lot që njëri prej fëmive të ti ka derdhur, është i rëndësishëm për të. Unë mendoj dhe jam i bindur tani se përëndia duhet këtë një kovë për mua, sepse unë qaj shumë. Por mi që të mi, mosë e mërni asë njëherë privilegjin për të thirur përëndin atë qëjëlor, aba, babi, për të mirë qenë. Ndërsa kërkojmë të jemi paqe bërës, ndërsa kërkojmë të pajtojmë bura dhe gra, diem dhe vajza, me përëndin do të hasim edhe njerëz, që do të na keq kuptojnë, ashtu si që keq kuptuan Jezusin. Ne do të hasim njerëz që do të na dënojnë, ashtu si që dënuan Jezusin. Dhe në mënyrë të figurshme, si figurë letrare, ata ndoshta do të na kuqizojnë, ashtu si që kuqizuan Jezusin. Edhe për këtë arsye, maja, e, e, kreu, ë, lartësia, kulmi i kësaj superstrukture që Zotë i unë Jezus Krisht në ka dhenë ne, të cilën do të ashojmë në mesajnë e artëshëm, është lum ata që janë përndjekur për hir të Jezusit, që janë akuzuar padrejtisht, ndërsa urrëtia verbon. Dashuria jep dritë. Ndërsa urrëtia viktimizon. Dashuria jep fitore. Njerëzit e luftës gjithmonë do të hedhin gur, por ata që janë paqebërës si marrin gurët dhe ndërtojnë një urë. Njerëzit e botës do të vinë me një shpatë, oh, por pa që bërësit do t'i qarmatosin ata me dashuri dhe do t'i kthejnë ato shpatat në plugje. Njerëzit e luftës do të hedhin shigjeta, por pa që bërësit do t'i kthejnë ato në drapërinjë. Pa që bërësit nuk e shmangin betejen, sepse ata e dinë se do t'u jepet fuqia për ta fituar dhe se ata janë nga dhënjtar. Dua ta mbyll sot duke ju bërë një pyetje të thjesht. A keni një luftë të brendshme ju? A keni një luftë në shtëpinë tuaj? A keni një luftë në punën tuaj? A keni një luftë në komunitetin tuaj? Kombin tuaj? Ati juaj qëllor, dojë që ju të jeni si a të jeni pa që bërës. Kërkojni ati sot, kërkojni ati sot dhe aji do të përgjigjet, aji do të jundimoj të paguani tarifën për pacën, të kuptoni të vërteten për pacën dhe përfundimisht të prisni me padurim trofeun e pacës. Aji do të shpërblej, aji do të shpërblej, do të duhet ko, por aji do të shpërblej, aji gjithmon, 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 njëmban për endimet e ti. Amen?